Nëse je çun dhe po kërkon një parfum ekonomik, por që të mbysi çdo ambient ku ti do hysh nga sot e tutje, shikoje këtë versionin këtu. Flasim për kategorinë ekonomike, sepse në të kundërt, nëse nuk do ishte ekonomik, ky do të ishte Louis Vuitton Ombre Nomade pa pikë edhe pa prezje. Një ndër dupe-t më të shkëlqyera të Ombre Nomade që unë kam ndjerë ndonjëherë, e kam selektuar me shumë kujdes, e kam testuar, mban ekstrem shumë gjatë dhe fare mirë mund ta shisni që është që jeni duke përdorur Ombre Nomade, në? Është fantastik në projeksion, do t'ju nderoj në çdo dalje sepse tani vjen vera dhe unë e di që i shpeshtoni një çik dhe sigurisht që meshkujt shqiptar duan parfume me prezencë, parfume mashkullor të fortë, të egër. Ky versioni këtu do t'ju nderoj. Kini kujdes me parfumet arabe në Tiranë, në Shqipëri, kudo po bëhet nami, se kam plasur fake-ët edhe në këtë kategori. Kështu që kujdes ku i merrni, sa do lirë ti gjeni. Unë mora edhe parfume arabe, e keni në dyqan fizik që mund ta testoni, e keni në website, e keni online, si të dëshironi ju. Provojeni dhe pres të më thoni si do t'ju qëndroj.